shënohen 100 ditë nga fillimi i agresionit rus në Ukrainë, atë që shndruar në konfliktin më të rëndë armatosur në Europë ndër dekada. Departamenti Amerikan i Drejtësisë thotë se po përgatitet për sulme të reja kibernetike nga Moska. Rusia paralajmëron masa trepta ndaj mediave amerikane si përgjigje ndaj asaj që e cilësoi linja armisore e Washingtonit ndaj mediave rusa. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision ndër të tjera do të ndiqni i dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, thotë se Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria duhet të antarsohen sa më shpejt në Bashkimin Evropian dhe se ideja e një Europe të lirë dhe në paqe nuk quhet e plot pa Ballkanin Perëndimor. Do të keni mundësinë të ndiqni edhe një intervistë që Zëri Amerikës zhvilloi me ministrin e jashtëm të Maqedonisë së Veriut, Bujar Osmani, pas zhvillimit për herë të parë të ashtu quajturit dialog strategjik mes Shteteve të Bashkuara dhe Maqedonisë së Veriut në Washington. Do të flasim mbi ndikimin e diplomacisë ruse në Shqipëri, Kosovë dhe në të gjithë Ballkanin, sjell fal librit studiuesit të njohur të diplomacisë rajonale dhe ndërkombëtare, Shaban Murati, në librin e tij Rusët po vijnë. Kanë kaluar 100 ditë nga fillimi i agresionit rus në Ukrainë, i cili është shndruar në konfliktin më të rënd të armatosur në Europë ndër dekada. Me 10 ramira civil dhe ushtar janë vrarë, ndërsa miliona ukrainas janë detyruar të largohen nga vendi ose janë zhvendosur brenda tij. Kur Rusia sulmoi Ukrainën me 24 shkurt, ajo shpresonte ta pushtonte vendin përmes një vale të shpejtë që do të zgjaste vetëm disa ditë ose disa javë. Por ndërsa sulmi i Moskës arriti kufirin e 100 ditëve, Kremlini duket se ka ngecur në një luftë të rënimi, pa fund në horizont dhe me pak sukses në fushën e betejës. Megjithatë, duket se nuk ka të ngjarë që Rusia të lëshoj kontrolin në territorin që ka marrë deri më tani. Duke shfrytzuar gabimet e Ukrainës, kur Kievi nuk blokoi kufirin me Bielorusin dhe la të pafortifikuar sa duhet një shteg për në Krime, forcat ruse përparuan në periferit të Kievit dhe qyteteve të tjera të mëdha. Por shpejt ata e humbën këtë avancim. Autokolonat e armatës ruse dukeshin të ngecura në rrugë të gjata të autostradës. Trupave u mbaruan furnizimet, veçanërisht karburanti, duke u bërë objektive të qarta. Forcat ruse u tërhoqën duke lënë pas një numër trupash pa jetë. Imazhet nga qyteti i Buchas me trupa të djegur, me duart të lidhura, të shpërndarë pra mbicikletave dhe makinave të rrafshuara, janë ngulitur në kujtesën e shumë njerëzve si asgjë tjetër. Ndërkohë Rusia deklaroi një zhvendosje të vëmendjes në rajonin lindor të Donbasit, ku separatistët e mbështetur nga Moska kanë luftuar me forcat ukrainase që nga viti 2014. Rusia ka marrë nën kontroll pjesë të konsiderueshme të territorit rreth gadishullit të Krimes që Moska aneksoi 8 vjet më parë. Ajo gjithashtu ka arritur të shkupus plotësisht Ukrainën nga deti Azov, duke siguruar më në fund kontrollin e plot mbi portin kyç të Mariupolit pas një rrethimi gati 3 mujor. Humbjet e Moskës e kanë detyruar atë të mbështetet gjithnjë më shumë në Njësitë e Bashkuara Rishtazi, të cilat mund të realizojnë vetëm përfitimet vogla territoriale. Por ofensiva në lindje duket se është bllokuar gjithashtu, pasi armët e perëndimit po derdhen në Ukrainë për të forcuar ushtrinë e saj të parmatosur. Artilleria ruse dhe avionët luftarë godasin pamëshirshëm pozicionet ukrainase, duke u përpjekur të thyen mbrojtjen e krijuar gjatë konfliktit separatist. Në vend të një fushate masive, Kremlini zgjodhi mini ofensiva taktike përmes përpjekjeve të vazhdueshme për të rrethuar forcat ukrainase. Autoritetet ukrainase po inkurajojnë gjithnjë më shumë nga ritmi ngadalë të ofensivës ruse dhe mbështetja në rritje e perëndimit. Presidenti Volodymyr Zelensky ripoi se shtyrja e rusëve në pozicionet para sulmit do të përbënte një fitore. Por disa ndihmës të tij deklaruan synime edhe më ambicioze. Nasha komanda na bagato bilsh. Departamenti Amerikan i Drejtësisë njoftoi se po përgatitet për sulme të reja kibernetike ruse, ndërsa kanë kaluar më shumë se 3 muaj nga fillimi i agresionit të Moskës në Ukrainë. Kreu i divizionit të sigurisë kombëtare Matthew Olsen tha te Intens se Departamenti i Drejtësisë është përqendruar në mënyrë të posaçme te kërcënimi kibernetik që vjen nga Rusia
dhe se po përgatitet për mundësinë e sulmeve të reja. Zoti Olsen i bëri komentet në një konferencë të qendrës për mbrojtjen kibernetike, që ndër kjo e akredituar nga NATO. Komentet e Zotit Olsen u bën një hon para lajmërimeve të përsëritura nga administrata Biden gjatë gjithë konfliktit në Ukrainë se Rusia ka të ngjarë të kryejë sulme kibernetike kundër Shteteve të Bashkuara si përgjigje ndaj sanksioneve perëndimore. Në muajin mars, FBI-ja dhe Agjencia e Sigurisë Kibernetike dhe Infrastrukturës paralajmëruan për kërcënime të mundshme ndaj rrjeteve të komunikimit satelitor amerikan dhe atyre ndërkombëtare. Ministria Jashtme ruse bëri të ditur se do të mbajë një takim me krerët e mediave amerikane në Moskë më 6 qershor për t'i njoftuar ato për ndërmarrjen e masave të ashpra si përgjigje ndaj kufizimeve amerikane ndaj medjave ruse. Zëdhënësja e ministrisë Maria Zakharova tha sot se nëse puna e medjave ruse në Shtetet e Bashkuara nuk normalizohet, kjo do të pasohej në mënyrë të pashmangshme nga masat të jetë rrepta. Rusia ka akuzuar vendet perëndimore për vendosjen e kufizimeve të padrejta ndaj medjave të saj jashtë vendit, përfshirë ndalimin e disa medjave të mbështetura nga Shteti Rus. Muajin e kaluar, ligjvënësit rus miratuan një projekt ligj që u jep prokurorëve kompetenca për të mbyllur zyrat e huaja mediatike në Moskë, nëse një vend perëndimor ka qenë jo miqësor me median ruse. Ligji ka detyruar disa media perëndimore të tërheqin gazetarët e tyre nga Rusia. Organizata të tjera perëndimore, përfshirë agjencinë Reuters, kanë qëndruar në vend dhe vazhdojnë të raportojnë prej andej. I dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, thotë se ideja e një Europe të lirë dhe në paqe nuk është e plot pa Ballkanin Perëndimor. Në një intervistë për shërbimin Maqedonas të Zërit të Amerikës, pas dialogut strategjik SHBA Maqedonia e Veriut, zoti Escobar shprehu mbështetjen amerikane për fillimin e konferencave ndërqeveritare me Bashkimin Evropian për Shkupin dhe Tiranën. Ai tha se shpreson që të tej kalohet me kompromis bllokimi që ka paraqitur Bullgaria. Zoti Escobar tha se dialogu strategjik mes Washingtonit dhe Shkupit është një mënyrë për të thelluar marrëdhëniet në të gjitha fushat. As NATO's newest member. Si antarja më e re e NATO-s, Maqedonia e Veriut ka kontribuar shumë, prandaj ne po përpiqemi të gjejmë mënyra që të punojmë së bashku për të ndihmuar në zgjidhjen e disa nga çështjeve të Ballkanit, disa prej çështjeve dypalëshe dhe disa nga çështjet globale. Zoti Escobar tha se ky vend i ka bërë të gjitha reformat e nevojshme për të filluar konferenca ndërqeveritare me Bashkimin Evropian dhe se Shtetet e Bashkuara mbështesin fuqimisht procesin e anëtarësimit. So it's not just that North Macedonia should be in the European Union, it's that we need North Macedonia. Pra nuk është çështja vetëm se Maqedonia e Veriut duhet të jetë në Bashkimin Evropian. Ne kemi nevojë për Maqedoninë e Veriut në Bashkimin Evropian. Kemi nevojë për të gjithë Ballkanin Perëndimor në Bashkimin Evropian. Ideja që ne filluam në vitin 1989 për të krijuar një Evropë plotësisht të lirë dhe në paqe nuk është ende e plotë dhe ne duhet vazhdojmë të punojmë për të. Zyrtari i lartë i Departamentit të Shtetit shprehu shpresën që Maqedonia e Veriut dhe Bullgaria, të cilët thaj janë aleat të mirë dhe antarë me vlerat të NATO-s, të gjejnë një zgjidhje përmes kompromisit, dialogut dhe negociatave të vullnetit të mirë. Duke u përgjigjur një pyetjeje për mundësinë e përshpejtimit të integrimit të Ukrainës në BE, zoti Escobar tha se si përfaqësues i posaçëm për Ballkanin Perëndimor, ai është i përqendruar në këtë rajon. I think North Macedonia should be the along with Albania should be the next ones to start the IGC process. Mendoj se janë Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria që kanë radhën për të filluar procesin e konferencave ndërqeveritare. Ne kemi bashkëpunim shumë të ngushtë me BE-n kur bëhet fjalë për Ukrainën, por fatkeqësisht kjo nuk është fusha ime, tha ai. Zoti Escobar tha se rajoni i Ballkanit Perëndimor ka një perspektivë të madhe nga ana ekonomike dhe tregtare. Ballkani Perëndimor është pjesa e Evropës me rritjen më të shpejtë, ka potencialin të jetë një udhëheqës rajonal për energjinë ripërtëritshme, për gazin natyror të lëngshëm, për transportin, për teknologjinë dhe pothuajse për çdo gjë tjetër në rajon. Për këtë arsye, ai tha se Shtetet e Bashkuara mbështesin çdo nismë bashkëpunimi mes vendeve të rajonit. Shtetet e Bashkuara dhe Maqedonia e Veriut mbajtën të njëjtën në Washington për herë të parë një dialog strategjik të përqendruar në thellimin e partneritetit dypalësh. Në një intervistë për Zërin e Amerikës pas dialogut dhe një takimi me sekretarin e Shtetit Antony Blinken, Ministri i Jashtëm i Maqedonisë së Veriut Bujar Osmani tha se përballë sfidave me të cilat përballet Ballkani Perëndimor, përfshirë ndikimin keqdashës të Rusisë, dialogu dhe angazhimi amerikan janë të rëndësishëm.
Gjatë dialogut, Shtetet e Bashkuara theksuan rëndësinë e përparimit të shpejtë procesit të antarësimit në Bashkimin Evropian për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, dhe zoti Osmani tha se Shkupi po bën përpjekje për kapërcimin e bllokimit të Bullgarisë. Në intervistën me kolegen Kejda Kostreci, kryediplomati i Maqedonisë së Veriut tha se rajoni ka nevojë për një mesazh të qartë nga Bashkimi Evropian. Zoti Osmani, fillimisht çfarë biseduan takimin me sekretarin Antony Blinken sot në Departamentin e Shtetit? Ishtë një takim i rëndësishëm, cilin i falendrova fillimisht për mundësin që Maqedonia e Veriut jetë vendi i parë në Ballkanin Perëndimor që inicion dialog strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me çka rrit nivelin e bashkëpunimit strategjik mes dyja vendeve. Por natyrisht edhe të falendroj për mbështetjen e fuqishme që Ballkani Perëndimor dhe Maqedonia e Veriut e ka pasur gjatë gjithë këtyre viteve, por edhe për të theksuar se Ballkani Perëndimor ose rajoni gjendet në një moment kritik ose në një udhë kryq në cilët do të përcaktohet pastaj rruga më tutje dhe shumë e rëndësishme që të kemi të përpjekjet përbashkëta dhe prezencë më të fuqishme amerikane për të ruajtur këto arritje të rajonit, të cilët janë të jashtëzakonshme në 30 vitet e fundit, por që kanë qenë si rezultat investimit madh politik Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe andaj duhet të ruajmë ato arritje dhe të mbi ndërtojmë mbi to e mos lejojmë që edhe situata e re gjeopolitike në rajon, por edhe çështjet e hapura brenda dhe dinamikat negative që për fat keq i kemi kohëve të fundit ndikojnë që të rrezikojmë gjitha këto arritje të viteve të fundit. Konkretisht, cilat ishin disa nga përfundimet e dialogut strategjik këtë radhë? Ideja e dialogut strategjik ishte që të fusim korniz bashkëpunimin dhe ashtu shkëlqyeshëm drejtanishëm ndërmjet Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Maqedonisë së Veriut. Përcaktuam temat të cilat i kemi prioritet për këtë vit, duke u fokusuar në dialogun e përgjithshëm politik, mbështetjen e reformës, e reformave në përgjithësi në Maqedoninë e Veriut, bashkëpunimin në mbrojtje, fokusin në tregti, në këmbimin tregtar, në diversifikimin e burimeve të energjisë dhe mbrojtjes kibernetike, e cila tani është shfaqur tani si një nivoj, si një nevojë nevojshme e rajonit dhe Maqedonisë së Veriut. Ashtu që kishte, mos haroj këtu, bashkëpunimin ndërmjet kontaktet ndërmjet njerëzve, nërmjet qytetarëve, në përmjet programeve kulturore dhe arsimore, mirë po gjithë këto të futura në një kornizë e cila pastaj mund të ndiqet më lehtë. Ideja është që çdo vit të kemi dialog strategjik niveli të tillë që do heqin State Department dhe Ministria e Jashtme në emër të qeverive dhe do mund të bëjmë një prerje se çfarë është bërë gjatë këtij viti dhe cilat do jenë prioritetet për vitin e ardhshëm. Maqedonia e Veriut ka ndjekur vijën e Bashkimit Evropian lidhur me sanksionet për sa i takon Rusisë. Megjithatë, rajoni është në një situatë vështirë për sa i takon ndikimit rus me gjithë këto qëndrime. Cili është shqetësimi kryesor në këtë drejtim? Qëndrimi i Maqedonisë së Veriut ka qenë pa ekuivoke në drejtim të dënimit të agresionit rus në Ukrainë, por edhe solidarizimit me Ukrainën dhe popullin ukrainez. Ne jemi bashkangjitur të gjitha sanksioneve, duke arritur kështu 100% harmonizim të politikës jashtme me atë të politikën jashtme të Bashkimit Evropian, por natyrisht edhe duke ndihmuar Ukrainën në forma në forma të ndryshme. Unë thashtë edhe paraprakisht, prezenca ruse ka qenë malinje në Balkanin Perëndimor, natyrisht me intensitet të ndryshëm në vendet ndryshme, por ka qenë prezente. Ashtu si që ka qenë edhe është në Maqedoninë e Veriut, prandaj ajo që farë është rëndësishme dhe është pjesë e këti dialogut strategjik, është që të forcojmë rezistencën e institucioneve për të këndërvën, ose për të balafaquar me këto tentime për ndikime hibride, qoftë në shoqërinë tonë, qoftë në rajon, në përgjithësi. Ju sapo përmendët ndihmën që vendi juar i ka ofruar Ukrainës, konkretisht çfarë ndihme po jep Maqedonia e Veriut? Ndihma ka qenë e gjitha lojeve, nga ndihma politike në përmjet kosponsorizimit të rezolutave të ndryshme në organizatet ndërkombëtare, në përmjet ndihmës humanitare deri të ajo ushtarake. Por natyrisht edhe kemi hapur kufi tonë për refugjatët ukrajinez, për momentin kemi rreth 1000 të tillë në Maqedoninë e Veriut, por jemi të gatshëm të pranojmë gjithë së cilin i cili do përfundon në kufirin tonë duke dhënë trajtimin më të mirë të mundshëm. Ukraina sot nuk po lufton vetëm për vetveten, po lufton për rendin botëror, por lufton për vlerat të cilët bashkë i promovojmë ne si botë euroatlantike.
Procesi antarësimit në Bashkimin Evropian për Maqedoninë e Veriut ka ngecur për shkak të pengesave të Bullgarisë. Çfarë shpresash keni për samitin e qershorit? A mendoni se do të zhbllokohet dhe çfarë ndodh nëse Bullgaria nuk ndryshon qëndrim në këtë samit? Sigurisht se po bëjmë përpjekjet që të jemi të suksesshëm në këtë cikël të prezidencës franceze. Kujtojmë që është shumë e rëndësishme që të ketë një progres gjatë kësaj prezidence për shkak të zhvillimeve dhe dinamikave të ndryshme, qoftë rajonale, qoftë atyre të mbrendshme në Maqedoninë e Veriut. Kemi komunikim të vazhdueshëm me qeverinë bullgare, shpresojmë ditëve në vijim, do kemi edhe intensifikim të atyre takimeve për të gjetur një zgjidhje e cila do jetë dinjitetshme për dyja palët dhe e cila do të mundëson një çësje konstruktive të dyja qeverive në përmirësimin e raporteve ndërshtetërore, por natyrisht edhe shpresojmë në përpjekjet e prezidencës franceze. Sot biseduam edhe me qeverinë amerikane për këto qëndrime dhe me gjitha vendet e Bashkimit Evropian. Kujtoj se është nevoja për leadership strategjik të Bashkimit të Evropian. Ballkani Perëndimor ka nevojë për mesazhe pa ekuivoke sa i takon të ardhmës evropiane, për shkak se jemi ne pjesë e një sistemi i cili po ballafaçohet me sfidat përbashkëta. Ne nuk kemi kohë të miremi me njëri tjetrin, të humbim energjitë në konteste ndërshtetërore, por duhet fokusohemi në ruajtjen e stabilitetit, sigurisë të kontinentit ton dhe në ballafaçimin me sfidat me të cilët do i kemi sigurisht edhe vitet në vijim. Çfarë ndodh nëse këto pengesa nuk tekalohen, duke pasur parasysh që procesi i Maqedonisë së Veriut është aktualisht i lidhur edhe me atë të Shqipërisë? Unë besoj që do arrijmë bashkë që të fillojmë bisedimet. Kujtoj që qëndrimi i Shqipërisë ka qenë shumë korrekt që mos të bëm presion për ndarje nga paketa. Absolutisht është e drejtë e Shqipërisë, kjo është një proces i cili bazohet në meritokracinë individuale të secilit shtet veç e veç, po kujtoj se bashkëpunimi dhe sinergjia e cila krijohet nga rruga e përbashkët e dyja vendeve do të ndihmon njëra tjetrën në krijimin e një dinamike rajonale sa i takon integrimit evropian. Ku qëndron situata me postin e ambasadorit këtu në Washington, pas ambasadorit Maqedonisë Veriut që ka pasur vështirësi deri tani që të plotësohet si vend? Kemi përcaktuar ambasador, qeveria ka marrë vendimin, presim tani formalizimin e procedurave me qëllim që ai shumë shpejt edhe të vijë këtu në Washington për të filluar detyrën. Dhe një pyetje gjithashtu për politikën e brendshme, për sa i takon pozicionit të BDI-s. Opozita ka shprehur pak kënaqësi dhe ka kërkuar zgjedhje të parakoshme. Çfarë parashikon BDI-ja se do të ndodhi dhe çfarë qëndrimi do të mbajë ndaj pak kënaqësive të shprehura nga opozita, e cila ka thënë që do kalojnë deri në protesta? BDI-ja për dy ditë feston 20 vjetorin e themelimit të saj, 20 vjet politikë konstruktive e cila ka ruajtur kursin euroatlantik të vendit, i cili politikë e cila ka krijuar një shtet funksional, një demokraci funksionale, multietnike e pashoqsh në rajon, e cila ka bërë që qytetarët të ndihen të barabartë dhe i të integruar në institucionet e sistemit. Kemi fuqi, potencial, eksperiencë dhe mundësi për të vazhduar këtë integrim, për të vazhduar këtë kurs euroatlantik. Ju faleminderit. Në Shqipëri, kryesia e Partisë Socialiste është mbledhur sot pasdite për të vendosur mbi kandidaturën e presidentit të ri të vendit, e cila do t'i nënshtrohet nesër votimit në parlament. Kryesia pritet të diskutojë mbi disa emra për të dalë më pas me një kandidaturë të vetme që do të mbështetet nga grupi parlamentar. Deputetet e shumicës janë thirrur për të mbledhur nesër paradite, 2 orë përpara skadimit të afatit për dorëzimin e kandidaturave. 3 raundet e para u dogjën pas një kandidat, pasi shumica dhe opozita dështuan në arritjen e një marrëveshje për të shkuar drejt një emri konsensual. Në raundin e 4, socialistët e kanë shumicën e thjeshtë të votave, 70 plus 1 deputet që nevojitet për zgjedhjen e kreut të shtetit. Seanca e votimit do të mbahet nesër pasdite.
Opozita sërish u shfaqe ndarë, ndonëse të dyja palët bashkohen në faktin se si pas tyre, kjo shumicë nuk e ka legitimitetin për të zgjedhur vetëm presidentin. Kryetari i grupit parlamentar Enke Leida Libeaj deklaroi se nuk do të marrë pjesë në seancë për të mos legjitimuar kapjen nga ana e shumicës dhe të institucionit të presidentit. Ndërsa ish kryeministri Sali Berisha, i cili ka marrë drejtimin e Partisë Demokratike, bëri të ditur se ai dhe deputetët që e mbështesin do të jenë në sallë për të votuar kundër. Studiuesi i njohur i diplomacisë rajonale dhe ndërkombëtare, Shaban Murati, sapo ka botuar në Tiranë librin e tij më të fundit me titull Rusët po vinë. Libri është një përpjekje për të kuptuar më në thellësi pasojat që vijnë nga veprimtaria aktuale e diplomacisë ruse në drejtim të Shqipërisë, Kosovës dhe Ballkanit. Korrespondenti ynë Iliriana Golli bisedoi me zotin Murati. Në botimin voluminoz me 98 analiza mbi dinamikën e diplomacisë ruse në Ballkan, studiusi i njohur Shaban Murati ngre shqetësimin se si politikat pro-serbe dhe ato pro-ruse në rajon po dëmtojnë interesat e kombit shqiptar. Diplomacia ruse, thekson zoti Murati, klasifikohet si kundërshtare historike e pavarësisë së Shqipërisë dhe e pavarësisë së Kosovës dhe një nga pengesat kryesore diplomatike për çështjen kombëtare shqiptare në 110 vite të fundit e në vazhdim. Kur them rusët po vin, pra është një fenomen jo i ditës. Jo i lidhur thjesht me agresionin e fundit të rusë në Ukrainë, por është një fenomen që ka karakterizuar 30 vjet të postkomunizmit në Ballkan. Edhe që pa fat keq nuk i është kushtuar, sipas mendimit tim, vëmendja dhe rëndësia e duar nga qeverit që quhen demokratike dhe që erdhen në Ballkan pas shembjes komunizmit. Ballkani është për Moskën pika më e dobët e sigurisë në kontinentin evropian, si dhe një qendër ortodokse për të cilën ka investuar për 100 vjetësh nga epoka cariste e komuniste, ku edhe mund të rivendos fuqinë e saj, thot ai. Shqipëria dhe Kosova vepruan drejt që u rreshtuan me NATO-n, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian në dënimin e agresionit rus ndaj Ukrainës dhe sanksionet ndaj Moskës, thot zoti Murati. Edhe mendoj që qoftë qendrimi i Shqipërisë, qoftë qendrimi i Kosovës, i cili mendoj është dy herë më po të përdorim një fjalë më ashtu elegant, fisnik, se sa e Shqipërisë, pse? Sepse ju e dini, që Ukraina nuk e njeh Kosovën. Kosova pati lëkpamësinë që të bashkohej me qendrimin e NATO-s, bashkohej me qendrimin e Bashkimit Evropian, pra kemi një rreshtim të drejtë të faktorit shqiptar në anën e dur, gjë që për fat keq nuk është shumë e dëmtuar. Rusia nuk mund të konkurrojë me ideale dhe as me ide demokratike, të cilat nuk i ka zbatuar kurrë në territorin e vet. Ndaj sulmon ato edhe në vende që prirën nga perëndimi. Sulmon vlerat demokratike perëndimore të Ballkanit dhe u moshon gjithmonë lidhjeve ideologjike, okulte dhe fetare që e kanë mbajtur ato të lidhur me këtë rajon, thot zoti Murati. Ai vlerëson me një sy kritike dhe angazhimin e Shqipërisë për krahasim në Ballkanin e hapur. Cili është fenomen rrezikshëm? Open Balkan nuk po lejon faktorin shqiptar të ketë kohezion në Ballkan. Pra, strategjia bazë e Serbisë në drejtim të faktorit shqiptar me Open Balkan është çarja e faktorit shqiptar në Ballkan. Ne e dimë fare mirë që 3 vjetët e fundit kohezioni midis Shqipërisë dhe Kosovës është në kuotat më të ulta dhe sipas analizës time profesionale mëkati ose faji kryesor i bie Tiranës. Studiosi Murati thotë se Ballkani i hapur nuk është një nismë më trepalshe, por është një projekt i Serbisë, i nisur fillimisht si mini Schengen dhe si zonë përbashkët ballkanike perëndimore ekonomike, të cilën në UA ka shpërndar si projekt vendeve të rajonit nga Parisi kysh në vitin 2016. Ata e shohin si një rilindje të Jugoslavisë dhe Shqipëria duhet mendojë 10 herë para se të jepte një përgjigje për këtë nismë, thot ai. Si mund të pranoj Shqipëria të hyjë në një nismë të ngushtë sabrajonale këtu në kohën që Serbia nuk njeh Kosovën? Serbia ka deklaruar hapur që në nismën e Open Balkan Kosova do të vijë si provincë. Është në dokumenta zyrtare serbe. Pra më falë, Shqipëria, që është shteti amë po e quen, nuk është as amë, as njerëk, dhe pranon që të hyjë në këtë nismë serbe, në kohën që Serbia nuk njëfë Kosovën. Që është kjo nismë që ka 5 shtetë dhe një provincë. Si pas ti, nisma Open Balkan është kundërvenje ndaj procesit të njohjes diplomatike të Kosovës, por asnjë nismë në rajon, thot ai, nuk do të ketë sukses nëse nuk njihet dhe nëse nuk respektohet Kosova si e barabartë. Ndërsa nga pikpamja amerikane është bërë qartë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do ta mbështesin nismën nëse ajo është e lidhur me procesin e Berlinit dhe nëse në të do të përfshihen të gjashtë vendet e rajonit. Se edhe qeveria jonë, edhe qeveria serbe pretendojnë që Departamenti i Shtetit përkra nismën e Open Balkan. Por Escobar ka përcaktuar dy elemente të rëndësishëm. Ai thotë që
nisma Open Balkan do të gjej mbështetje nëse do të jetë varur dhe e lidhur me procesin e Berlinit dhe së dyti nëse atë do të ajo do të ketë karakterin gjithë përfshirë ku të marrë pjesë të gjithë shtetet e Ballkanit Perëndimor. Këto dy element, kjo nisë nuk i plotëson, pra edhe e parë nga një pikpamje më tolerante, mund të themi që kjo nisë është e gabuar dhe për mendimin tim ajo do ketë fatin e nismave të tjera të mëparshme. Libri më i fundit Rusët po vini, autorit Shaban Murati, është i 16-i botim mbi ngjarjet rajonale dhe ndërkombëtare, vazhdimi i studimit Rusia Ballkanike. Shaban Murati është diplomat karriere me tituj dhe detyrat më të larta në këtë fushë dhe autori një seri studimesh mbi marrëdhënien ndërkombëtare të shteteve në Ballkan, nga Kosova, Shqipëria, Greqia, Serbia dhe Bosnia, dhe deri te veprimtaria diplomatike shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian në rajon. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Departamenti Amerikan i Shtetit publikoi raportin vjetor për Kongresin lidhur me lirit fetare në botë, duke veçuar Kinën, Rusin, Myanmarin, Afganistanin, Indin, Pakistanin e vëndet tjera për shkelje të rënda. Sekretari i Shtetit Antony Blinken dhe ambasadore Rashad Hussein prezentuan të njëjtën raportin vjetor mbi lirit fetare në botë, duke përmendur Kinën si një nga shkelësit kryesor të drejtave themelore gjatë vitit 2021. China continues its genocide. Kina vazhdon gjenocidin dhe shtypjen e ujgurve kryesisht musliman dhe grupeve të tjera të pakicave fetare, që nga prilli vitit 2017, më shumë se 1 milion ujgur, kazak etnik, turq dhe të tjerë janë dërguar në kampet e internimit në Xinjiang. Pekini ka kundërshtuar akuzat duke thënë se kampet masive janë qendra profesionale trajnimi. Zoti Blinken tha se qeveria komuniste kineze gjithashtu vazhdoi shtypjen e budistëve tibetian. Ai përmendi Iranin, Myanmarin, qeverinë talibane në Afganistan dhe kundërshtarë të tjerë të Shteteve të Bashkuara për shkelje të rënda. Rusia është gjithashtu në listë, tha ambasadori Rashad Hussein. Following its designation as a country. Pas përcaktimit të saj për herë të parë vitin e kaluar si një vend i një shqetësimi të veçantë, Rusia ka dyfishuar shkeljet e lirisë fetare në vend që të ndryshoj kurs. Në mënyrë të vazhdueshme, gjykatat ruse arrin kufin të rinj me dënime të tepruara ndaj individëve që ushtrojnë liritë e tyre fetare. Autoritetet ruse bastisin qindra shtëpi të të dëshuarve për ekstremizëm, shpesh të shoqëruara me dhunë. Zoti Blinken tha se në demokracinë më të madhe në botë, në Indi, ka patur një rritje të sulmeve ndaj njerëzve në objektet fetare. Ambasadori Hussein tha se veprimet e zyrtarëve lënë për të dëshiruar. Në Indi, disa zyrtarë po injorojnë ose madje po mbështesin sulmet në rritje. Në të kaluarën, udhëhecit indian kanë kundërshtuar me forcë çdo kritikë amerikane për sulme kundër pakicave fetare në vendin e tyre. Krye diplomati Blinken kritikoi ashpër rivalin historik të Indis, Pakistanin, duke thënë se vitin e kaluar, të paktën 16 persona u dënuan me vdekje në akuza për blasfemi, megjithëse asnjë nuk është ekzekutuar. Të nderuar teleshikues, ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, në Facebook dhe YouTube. Natën e mirë.